gruaje, ishte aktivitet i organizuar në formën e një spektakli nga shoqata Gruaja e Kohës dhe Ekonomisë, ku në qendër ishte figura e gruas, roli dhe kontributi i saj në të gjitha fushat e jetës. Tëftuara në spektakl ishin gra të njohura nga fusha e politikës, medias dhe menaxhimit, si Grida Duma, Klodiana Spahiu, Vjolca Brau, drejtoreshe e përgjithshme e Institutit të Sigurimeve Shoqërore e tjerë. Ideatorja këtij aktiviteti, Muzeja Konduri, nëpërmjet Adrianet përcjell mesazhin e këtij spektakli. Me përcjell mesazhin që në këtë vit që përkon me zgjedhjet për kryetar bashkie, komuniteti i gruas dhe i të rive, të me frymën e tyre të mirësisë, me frymën e tyre të paqes, të ndihmojnë për të zhvilluar zgjedhje brenda etikës dhe brenda paqtimit deri në finalen e kësaj e këtyre zgjedhjeve. Njëkohësisht, neve këtu sensibilizojmë edhe për njerëzit në nevojë, edhe që janë, kemi marrë dhe 20 fëmijë nga shkolla Bajram Curri, sepse të gjithë në këtë realitet ku jetojmë kemi nevojë për pak mbështetje, kemi nevojë për një dorë, kemi nevojë për një shpatull. Dhe mendoj që ky sensibilizim është edhe mesazh për të gjithë ne, sepse ka ardhur koha që secili të mendojë si për nënën, si për motrën, si për vllajin, që në raste të vështirësive të mos i lëm vetëm, mos i lëm me probleme të ngarkuara dhe mos kujtohemi me ato vetëm kur ti mbulojmë edhe. Në spektakël u vlerësuan dhe 10 gratë më të spikatura të Durrësit në drejtime dhe fusha të ndryshme ku dhe kontribuojnë. Ato janë Valbona Sako, drejtoresh e drejtorisë rajonale të tatim taksave Durrës, Ledi Sulaj me gradën nën kolonele pranë forcës detare, mjekja e njohur Fatbarda Reka, Miranda Koka, drejtoresh e drejtorisë rajonale të sigurimeve shoqërore, Kimete Dafku, shefe laboratori pranë drejtorisë rajonale të autoritetit kombëtar të ushqimit, Migena Tanuçi, zëvendës drejtore e shkollës Qemal Mici, Mamica Mullaj, shefe e buxhetit pranë drejtorisë së policisë qarku Durrës, Arketa Azbiu, administratore biznesi, Juliana Mara, drejtore ekzekutive e qendrës tregtare Blue Star dhe Piktoria Elona Stasi.